Të nderuar të rishikues, përshëndetje. Por i takohemi sërish në emision Shqipëromisht të titulluar Na Njihni, pastaj Na Paragjykoni. Me mua janë i Lukë në studio do të jetë edhe kolegja e gjuhës rome Engjëllusha e Kosturi. Palikerava tu me savoren, ka i di që shune na kia emisia ti romantika një dialekta, te avena me sorate dhe në të maro angli pa tjape. Atere pa unë bërko, letë përcjellim një blok informativ shkrut nga jeta e këti minoriteti. Në demografinë rajonale të Korçës, një vend të rëndësishëm ze popullsia rome. Prej vitesh ky komunitet bashkëjeton në harmoni me pjesën tjetër të popullsisë nëpërmjet ndërmjetësimit të vlerave në mënyrë reciproke. Siç shprehen edhe vetë banorët e komunitetit rom, tashmë mentaliteti barrierave etnike po zvendësohet me një bashkëekzistencë ndërkomunitare, duke përfituar gjerësisht nga kjo bashkëekzistencë. Si i keni marrëdhëniet me pjesën tjetër të popullsisë? Mirë i kemi marrëdhëniet, hymë, dalim me komësit, shkojmë mirë. Kemi mirësi, kemi yrje dalje. Kemi marrëdhënie shumë të mira me punën. Shumë mirë shkojmë. Të njëjtin mendim me banorët e popullsisë rome ndan edhe qytetaria autoktone korçare. Janë njerëz punëtor që kanë qejf të ndryshojnë. Bashkë me komunitetin rom kalojmë shumë mirë, kemi marrëdhënie shumë të mira. Prioritetim është që ky komunitet është njerëz të thjeshtë punëtor, turt. Në punëtor janë, punojnë. Janë njerëzit më të dashur dhe më të respektuar për neve. Unë kam grën bukë me romët. Edhe i kam miqë që pje. Dhe ata i bjen gurit dhe bjen para. Atere, për mendimin tim, janë njerëz shumë të mirë, shumë të thjesht, shumë të dashur. Për komunitetin rom kam opinion se edhe ata kanë të drejtë që të jetojnë si ne ose të kenë të drejtat e tyre në qeveri ose në shtet. Si që kemi dhe ne, nuk duhet të varemi nga ngjyra ose nga... që ata përfajsojnë se dhe ata në fundit njerës janë. Unë mendoj se ata duhet të përpishen të integrojnë sa më shumë, të arsimojnë, kuptohet. Duhet mbështetur shumë nga shteti, duhet ndihmuar për të krijuar kushtet e banimit edhe të jetesës, të merren fëmijët të çojnë në shkollë që të merren edhe ata kulturën e tyre. Çfarë do t'i sugjeroj atyre të bënin aktualisht? Do sugjeroj kryesisht arsimimin, me që është api i parë drejt progresit individual dhe më pas komunitar. Në rajonin e Korçës jeton një numri konsiderueshëm banorësh nga komuniteti rom. Duke referuar të dhënave të publikuara nga shoqatat rome, këtu jetojnë rreth 8000 rom, pjesa më e madhe e cilëve janë përqendruar në qytetin e Korçës dhe në rrethinat e saj. Me një financim të bashkisë Bilisht, 4 familje rome me statusin e të pastreve kanë përfituar apartamente në një pallat kolektiv. Si shprehen edhe vetë familjarët, të cilët prej vitesh jetonin në barakat ngritura në një nga kodrat e qytetit, kushtet e tyre të banimit tani janë komode në apartamentet e reja. Kemi jetuar kaq vite në baranga, 16-17 vit, tash jemi të kënaqur shumë. Përpara unë rinja bashkë me mamën lart. Ishim 8 fryma atje, në dy lloma pallat. Ishim ngushtë. Tani u rrëlla ky rasti që morën shpikte. Banesat janë shumë të mira. Por duke se problemi nuk ka marrë zgjidhje me ndërtimin e kësaj banese kolektive, pasi ende në këtë bashki figurojnë me statusin e të pastreve mbi 30 familje të tjera të cilat jetojnë në barakat e ngritura në periferi të qytetit ose në të afërmit e tyre. Të interesuar për këtë problem pranë kryetarit të bashkisë Bilisht Walter Miza, ai thotë se pas ngritjes së kësaj banese kolektive do të shihet mundësia për ngritjen e banesave të tjera me synim minimizimin e problemit të strehimit për komunitetin rom. Kemi aplikuar përsëri pranë Ministrisë së Brendshme për të bërë të mundur përfitimin e një banese tjetër, ku do të shtohet një kat i dytë dhe për 4 qytetarë të tjerë rom. Dhe mendojmë se përsëri në këtë banese do të futen ata qytetarë të cilët janë më problematikë në përsa i përket strehimit të tyre. Në rrethin e Devollit numërojnë mbi 150 familje rome, ku pjesa më e madhe jetojnë në qytetin e Bilishtit. Te diqen o gjivdipe romantikana. Jeqe godjate, istale ili populacia amare dizaci andi korqa. Sari si të mare marde një vaver populacia asar. E pak në ndryshim janë në ame, kurbani për, ndryshim janë në ame, ndryshim janë si ame për shumë ame romandja mangas amaro zakoni, amaro tabiti mangasa. Pa ndryshim janë të uria i beto, pali pete njëti jetë e saj si ame, në ame në sekloj problemi. A kale marde një i si butlace, amare ili odolin e ga gjindje. Ide në kata, ide në kata,
Gjata vata romatina me. Shunren sole vacerena e romenge. Amen isinam bresha kaj beshasa e vaver komunitetencar. Ili amen ledam kultura katar o roma. Gjanasa ili lengje mentalitetia em lengo tradicionaliteti. Amare rajoneste beshena sar vacerena organizate romenge andikorca em togava gjana 8000 roma. Bilista beshena shelupenda familie roma. Bishokto familie istale bicherengo. Deshudui familie roma beshena opre. Ote beshena deshudui familie chadrencar. Akna obaro rom o fua chambazi barabare sherut nesar e valter mizasar cerde romenge proiecti e mbainde shtar familienge. Neve chera. Lazuzlum. Lazuzlum, mama cheren, la chama cheren. Tot ca sobe, zgua breșa. A credeam că o cerană, ve? Ani să gădi cena cinda am buda gale pura nei cerem dacă te gai beșlam. Să gădi cena corcoric. Să cinda mă colin din a cida sa. Me pun le beșas ne me dasă. Stam la hota gene de lomene de palati. Ne cuște da ce, ne afton că stare ne vecera. Cavaiden em va vera cera eromenge ca istale bicerengo bilista. Vaksinimi është një nga arritjet më të rëndësishme të shëndetësisë nëpërmjet të cilës shumë sëmundje të rënda dhe infektive sot janë nën kontroll. Vaksinat janë një mënyrë e thjeshtë për të mbrojtur fëmijën nga sëmundjet e rrezikshme. Por më konkretisht për të parë ecurinë e vaksinimit komunitetit rom në rajonin e Korçës le të përcjellim disa këshilla në lidhje me këtë proces. Grupi xhirimit ka kontaktuar me disa nëna dhe fëmijë rom, si dhe mjekë specialistë të kësaj fushe. Le të ndjekim materialet të përgatitura në gjuhën shqip. Sa t'ja limranën kolegës e një lushe gosturi e cila do të anuncoj këtë material në gjuhën romisht. Krasuar me vite më parë, sot komuniteti rom është ndërgjejsuar për rëndësin e vaksinimit. Gjithsesi nuk përjashtojnë edhe rastet kur ka vonesa në kryerjen e këti procesi. E kini vaksinuar do njërë fëmijën tuaj? Po, të gjitha vaksinat i ka bërë që i përkasin, që në moshën e vogël dhe në këtë moshë është 8 vjeç. Përse duhet i bëjmë vaksinat? Sepse të ruajnë nga sëmundjet, nga të gjitha gjërat që i ndodhin fëmijës. Mua nuk më ka ndodhur të një që nuk jam paraqitur, sepse për fëmijën kam ndenjur shumë nga dishmëri, si mund të them. Nuk e di, me të tjerë prindër nuk e di, unë kam vajtur në orën e caktuar dhe në datën e caktuar. Kur ka bërë vaksinimin, vendi ku është vaksinuar është skuqur pjesa e vaksinës, temperatur ka pasur, po doktoresha e lagjes na ka rekomanduar çfarë mund t'i bëjmë me kompresat ftohta, siç janë këtoja, do të thënë ka ndodhur pas vaksinimit të fëmijës. A i keni vaksinuar ndonjëherë fëmijën tuaj? Po. Po i vaksinoj gjithmonë. Duhem, po është mirë për fëmijë që mos i zë smundja. Për çdo gjë bën ajo. Ja. Është mirë. Çfarë probleme ka patur fëmia pas vaksinimit? Zakonisht jep çik temperaturi, po me kompresa shumë të ftohtë, s'ka problem, kalon. E kam vaksinuar. A i keni vaksinuar ndonjëherë fëmijën tuaj? Po. Të gjitha vaksinat që janë për të bërë i kemi vaksinuar. E di pse bëhet vaksinimi? Për shëndetin tim që mos umre. Vaksinat e fëmijëve bëhen që mos umremi neve, fëmijët. Me kë shkon ti për të bërë vaksinën? Me mamin. Çfarë probleme ke patur pas vaksinimit? Temperaturë, mos kuqet mishi. Për të marrë një informacion më të plotë në lidhje me kryerjen e vaksinimit, grupi i xhirimit kontaktoi me mjekën pediatre Teuta Mulligji, e cila fillimisht u ndal tek rëndësia e saj. Vetëm për disa vaksina është kontraindikuar kryerja e vaksinave. Për shembull, për vaksinën e frutit, nuk kryhet në qoftë se fëmia është alergjik ndaj vezës. Ndërsa për vaksinat e tjera, nuk ka. Komplikacione në rastin e aplikimit të vaksinave, ne nuk kemi patur. Në qoftë se është alergjik ndaj vezës, vaksina e frutit nuk mund të kryhet, asnjëherë. Ndërsa për vaksinat e tjera, mund të shtyhet vaksina e bërjes së poliomielitit në rastet kur fëmia është me diare. Pritet që të mbarojt mjekimi, të shërojt fëmia dhe pastaj aplikohet. Po kështu dhe në raste
me fëmijë me sëmundje epileptike, vaksinimi nuk kryet për vaksinë e tetanozit dhe të difteris, ndërsa vaksinat e tjera vazhdojnë si mbas kalendarit. Çdo vaksinë mund t'i japë qoftë një reakcion lokal, skuqje lokale, mund t'i japë një rritje të temperaturës, është e pranueshme 37.5-38, rallë mund të kalojë 39.5, por këto vazhdojnë 24 orë. Një herë shmika pediatre Mulligji përmend disa nga llojet e vaksinave si atë kundër tuberkulozit, hepatitit viral, poliomelitit, tetanozit, fruthit, rubeolës e të tjera, të cilat fillojnë që me lindjen e fëmijës dhe vazhdojnë deri në moshën 14 vjeç. Ajo përmend gjithashtu edhe pasojat që mbart mos kryerja e vaksinimit, si dhe masa sensibilizuese për kryerjen e saj. Mos bërja ose mos kryerja e vaksinimit bën që këta fëmijë të mos e përballojnë sëmundjet e ndryshme. Pasojat e kalimit të një difterie janë serioze për jetën. Ato mund të rrezikojnë dhe humbjen e jetës. Po kështu dhe nga tetanozi. Apo sëmundjet tjera si fruthi që mund të jenë me pasoja serioze. Ne në fakt në rajonin tonë nuk kemi asnjë rast të mos kryerjes së vaksinimit. Nënat janë të ndërgjegjësuara, por dhe një qose ka pasur vonesa të tolerueshme në kohën e kryerjes së vaksinimit, por jo të mos realizimit të ti. Drejtoria e shëndetit publik ka organizuar fushata sensibilizimi për bërjen e vaksinave, njëkohësisht ka pregatitur dhe postera të ndryshme në lidhje me një grup vaksinash apo sëmundjes të tjera që janë të rrezikshme për jetën e fëmijëve. Personeli periodikisht kryen fushata të vazhdueshme sensibilizimi, jo vetëm në grupe, por dhe me individ të veçantë, sidomos me individet problematik. Dhe kjo kryet pranë familjeve, pranë fëmijëve. Në fakt, ne jemi ndeshur me rastet të tila të vonesës në kryerjen e vaksinimit, dhe kjo për arsye të migrimit brenda vendit, por dhe jashtë vendit të këtyre fëmijëve. Por vaksinimi ka raste që edhe nuk kryet, shpjegon Mulligji. Një herësh, ajo këshillon nënat se si duhet të veprojnë në rastet e komplikacioneve që shfaqen pas vaksinimit. Vetëm për disa vaksina, ka është kontraindikuar kryerja e vaksinave. Për shembull, për vaksinën e fruthit nuk kryet në qoftë se fëmia është alergjik ndaj vezës. Ndërsa për vaksinat e tjera nuk ka komplikacione në rastin e aplikimit të vaksinave, ne nuk kemi patur. Në qoftë se është alergjik ndaj vezës, vaksina e fruthit nuk mund të kryet asnjëherë. Ndërsa për vaksinat e tjera, mund të shtyhet vaksina e bërjes së poliomelitit në rastet kur fëmija është me diare, pritet që të mbarojt mjekimi, të shërojt fëmija dhe pastaj aplikohet. Po kështu dhe në raste me fëmijë me sëmundje epileptike, vaksinimi nuk kryet për vaksinet tetanozit dhe të difteris. Ndërsa vaksinat e tjera vazhdojnë si mbas kalendarit. Çdo vaksinë mund t'i japë qoftë një reakcion lokal, skuqje lokale, mund t'i japë një rritje të temperaturës, është e pranueshme 37.5-38, rallë mund të kalojë dhe 39.5, por këto vazhdojnë 24 orë. Nëna që në momentin e parë informohet për rëndësinë e kryerjes së kësaj vaksine dhe si duhet t'i ndimoj ajo fëmijës së saj për të kaluar sa më lehtë, duke i rekomanduar të bëj kompresa në vendin e injektimit të vaksinës, të përdorë antipiretik për uljen e temperaturës dhe disa qetësues të vegjël ose minor, siç i themi ne, për të lehtësuar dhimbjen që mund t'i jap.
Në mbyllje të kësaj rubrike, tërheqim edhe njerë vëmendjen për kryerjen e vaksinimit të fëmijëve, e cila mundson një rritje të shëndetshme, larkë sëmundjeve të rrezikshme dhe me pasoja për jetën. O vaksinimi e maksimengje i salegje i kshukaripe, sa stipe amare maksimengje. I vaksina në muqeda të kuvel në mboripe, të tikne, kona qere dha qasu, dhe dha paro në mboripe. I vaksina i salegje i kshuk, ka jo vela të maksimja, a qasu vardin e dha kato në mboripe pare. Romalen të dikas lengji buti konkreto së vela të maksimja. Amare operatoria gjele qende informacja të familje romandikane. Emi doktoresha të maksimengji ka istali specialistka shunoj së vaqeret, amen ka vaqeras të romani qip. Te vaqeras dyzi po anglal hanik breshende. Na quvena si ne but kane vaksinengje, akna dikasa but familjende romandikane shunle dikle ka i vaksina qereda shukare maksimengje. Emda to bianipe o doktoreshe qerena i vaksina e maksimengje. Sora, but familje romandikane na quvena but kan e vaksinengje. Shunen sopenena o daja e maksimengje em o maksimja korkori. Gjani sa sosjove në o vaksine maksimengje? Këma të në mborina. Ka sa gjasa qere sa ti vaksina tu? E ma mesa. Ka zombre shengji si në? Panç. Gjasa qere sa ti vaksina? Gjava. Ka sa gjasa? Në dasa. Kësi la të shkoj maksimengje, ma të kapen ka në kësë mundja, ka në këtë shmu e më darasa. E në gjithmonë që ravale në gjeme. So problemi e si e maksimen kanë qere në vaksinimi? Po, ka temperatura dhe dhe në, e më një kësë kuqit të lejta këha dhe dhe në. Qere në vaksinimi e maksimen ko? Gjera salis. Kana gjana? Kanë vakila mi doktoresha. So problemi e si e maksimen kanë qere në vaksinimi e maksimen ko? E si lesën ka temperatura, një kratë vetë. Sora ta në nalë qëmë. Qëravale në regullisht bile gjava ote, ka e më qave në qarë dhe në me nami angre të qërë gjasa qëra sare e maksimengje, sot rindani ka e siman. Sos jo vedha o vaksinimi e maksimengo? Vaksinimi e maksimengo vedha përshdo dhe së mundi ka jave në qarë dhe në me, ka gjasa qëra sare në ka e mate në borindove në maksimja. So problemi e si e maksimen, kanë qëre në o vaksinimi? Lolova kanë ka lengo mas, qëvlova lengo mas, i silen temperatura, qëra sa panesa shudresa. E më të vazë e maksimengje, me një se shte, me paracetamol, e më të lodhe temperaturë e maksimengje. Gjana qërina të mare vaksine, të mare maksimengje? Po, gjasa, qëra sa mare maksimengje vaksine. Sari lenso, vajqere dhe amengjoj doktoresha, amen qëra sa len. Gjana qërina të mare vaksine, të mare maksimengje? Po, gjasa, qëra sa mare maksimengje vaksine. Sari lenso, vajqere dhe amengjoj doktoresha, amen qera salen. Amari grupa, emi jurnalistka e barabar operatoresar, gjalla ka i të ledhje informacja po shukar ka ti doktoresha specialistka Teuta Muligji. Oj peneda, so problemja aneda a kia vaksina e maksimengje. I doktoresha specialistka Teuta peneda që ti vaksine i stale shukar të mare maksimengje ka i mate astarenlen asik nëmbori pe. Jik vaksina i stali turbekulozi, jek istali hepatiti viral, i vaver istali polimeliti, tetanozi, fruthi, rubeolës, em vavera. A kale suvja, ovena e maksimengje, gjikajte oven deshushtare breshengje. Kona qereda a kja suv pe maksimengje, anela problemja. Kon qerdas a kja vaksina, buda ja gjanena, se sot shuvena pe maksimengje, kajna kavenala, shukar a kja vaksina. Shunen so peneda i doktoresha specialistka e maksimengji. Mos bërja ose mos kryere e vaksinimit, bën që këta fëmi të mos e përbalojnë së mundjet e ndryshme. Pasojat e kalimit e një difterie janë... O vaksinimi e maksimengo, shirdel që ti bjandovelo maksimi. O veda i vaksina tuberkulozi, mgjikajt e gjande shushtare breshengje. O veda ka ja vaksina, so maksimi bjandoveda ti Albanje. Të qeren për vaksine, kaj të kurtaren për maksimes, e me mbaveren ka të nëmbori pe. Ilja marot kaj të kurtaren për maksimes, e me mbaveren ka të nëmbori pe. Ilja marotem një kadas të mi e vaksinengje. A kalso një kadas e mi programa UNICEF. A kalesi o vaksine kaj qeren e maksimengje, matele nëmbori pe, sër tuberkulozi, hepatit viral, difteria, polomeliti, tetanozi, fruthi,
M. Rubeola. A kale vaksinove na dato shtare mase qengo maksëmi gjikaj të gjallë të shushtare breshengo, istale familje ka gjana të emigracioni, o te ka istale të rodenem të qereni vaksina pe maksëmenqi, ka e mata starele në nambori pe, i dretoria e sastimiasi qerda zbut seminaria. Em qudas posteria ka si ka vela sare e populacijace të qereno vaksinimi pe maksëmengo. Personeli periodikish kryen fushata të vazhdushme sensibilizimi. Të pandipet të akale emisionesko, vaqerasa të menge, ma muqen të mare maksëmen të le nambori pe. Dicen të bajaren të mare maksëmen po shukar. Ma muqen i vaksina biqerdi, po dur ka të nambori pe, po pashet të sastipet të mare maksëmen gjë. Dhe në bëllet e emisionet juftojmë të diqni alfabetin e gjusë romë. Të agon të emisionesko ka dasi alfabeta romandikani. Alfabeta romane shibaj. Alfabeti i gjuhës romë. A i angrusti. Unaza. B obrako. Delia. C i qerga. Qadra. Q o qiriklo. Zogu. H i qurik. Thika. D i drag. Rushi. E efta. Shtata. F firlatin. Kalaja. G o graz. Kali. H o hoteli. Hoteli. G o gjurgjur. Kërpula. I o ilo. Zemrë. J, jag. Zjari. K, o kermuso. Miu. K, o koro. Shtambë. L, i luludi. Lulja. M, i mačka. Macja. Onak. Hunda. O. O organo. Organo. H i papin. Pata. P h i pah. Krahu. R orikono. Qenusi. R iroj. Luga. S osap. Gjarpri. Sh oshoshoj. Lepuri. T otover. Sëpata. Th o thagar. Mbreti. U i u çandi. Sita. V o vas. Dora. Z i zen. Shala e kalit. Z i zhamba. Bretkosa. Z o gjukel. Qeni. Dhe kështu minut pas minute kemi mbritur në fund të emisionit shqiptonomisht, na njihni pastaj na paragjykoni.
Miru ta kofshim në emisionet tjera. A kale emisioneste të avena mensorate den Anglipatia pe të maro, shukar dikipe të vavera emisionja romantikane.